ndjesi që mund të jetosh mrekullisht, e thjesht sa një ëndër. Fluturoni lirshëm drejt shumë destinacioneve: Verona, Bologna, Torino, Bergamo, Pisa, Londër, Frankfurt, Stamboll, sepse fluturojmë më lart se të gjithë, me çmimet më të ulta nga kushdo tjetër. Dhe tani, të gjithë kemi shumë arsye. Albanian Airlines, Spirit of Albania.